Derë fundar atia e 23 vjeçari që vrau polici në Fier, pas dy ditë është kërkime në disa qytete, i riu ka vendosur të dorzohet tek uniformat blu. Si pas informacioneve të fundit, Azgan Mërnica është dorzuar në policinë e Fierit pas disa orësh negociata. Mësohet se kanë qenë familjarët që e kanë bindur t'i jap fundar atis, pasi policia e kishte lokalizuar zonën ku fshihej. Si pas burimeve, a ishte fshehur në fshatin Dermenas. Më pas, policia u ka kërkuar familjarëve të ndërhyjnë, pasi nësa i hapte zjarr, do qëllohej për vdekje. Ngjarja e rënë ndodhi më 13 maj në Baldës të Fierit. Efektivi i policisë në Vrutë Senalia ishte nisur me makinë për në punë, pasi ishte turni i dytë, por në një ngushticë rruge, hasi një Audi përballë i cili drejtohej nga Azgan Mërnica. Të dy debatuan se kush duhet hapte rrugën, dhe në një moment i riu 23 vjeçar nxori armën dhe qelloi për vdekje efektivin. Ai ishte në automjet bashkë me nënën e tij. Më pas u largua me shpejtësi dhe braktisi makinën tek disa të afërm, duke u larguar në këmb. Policia prej 48 orësh kreu kontrolle në gjithë Fierin teksa pati kërkime edhe në Vlorë, te Pelene e Gjirokastër, por nuk arritën ta gjenin. Si duket mbrëmë i riu, vendosi të dalë nga vendi ku fshihej. Më herët ishin edhe familjarët që i kërkuan të dorëzoi, teksa mësohet se ka negociuar daja dhe jati i tij që t'i jepte fundar atis. Dua të shprengu shëllime për familjen. Zoti u dhënë forcë, nuk dim ça të themi. Motra ime me nipin po blinin ushqime. Motra ime është e pamundur për të folur fare. Ka ndodhur çdo gjë shumë shpejt. Në Vruzin unë nuk e kam parë ndonjëherë. Ne nuk dim asgjë. Po kërkojmë ku mund të jetë. I kam rënë telefonit, nuk përgjigjet. I kam shkruar e nuk përgjigjet. Ne më shumë kemi marrë vesh ngjarje nga televizori sesa nga motra. Nuk isha dieni nëse nipi lëviste me armë. Nuk e dim nga e mori. Kam komunikuar me të gjithë që njohim dhe po kërkojmë të gjithë bashk. Kam folur me policinë. I kam thënë që do e dorëzoj nëse e gjejmë, por ne nuk kemi asnjë të dhënë, deklaronte daja i tij.